Monda çfarë ka ndodhur? Unë jam 73 vjetë. Jam ngritur nga shtrati, vajta votova normalisht, nuk më ofendovi absolutisht as njeri, si e burin, se burin e kam të shtrirën në krevat, vajta e mora, ka erdhur me motor këtu. Po çfarë ka ndodhur, më thuaj? Më ka zënë Luan Tolozhina për gryke, këtu më ka zënë, më tha fjalët e fundit që mund t'i thotë, le që s'ka birnene që t'i thotë ato fjalët e fundit. Po të më dhunojë mua ai në këtë moshë 73 vjeç dhe të më thotë je komuniste qelbur, je këtilla, rrugaçe, fjalët e tjera nuk po i them se është turp. Pse ndodhi konflikti? Nuk e di arsyen, unë kam qenë këtu, nuk kam qenë as brenda në zyrë, as në këtu në obori i shkollës, kam qenë prisnja burin që kishte lënë bicikletën këtu. Personi në fjalë ishte komisioner? Nuk e di. Ai bën ligjin, ai bën komandën, se është komisioner, se s'është, unë nuk u gjykoj asnjëri. Dhe bindjet e mia, se çfarë bindje kam unë, se jam komuniste, se jam e PD-s, se e PS-s, se çdo partie, janë bindjet e mia. Keni bërë kallëzim? Vajta të bënja kallëzim, ishte raur një person tjetër atje, kishte shumë polici, më veshën sytë, më ka erdhur, më ka marrë djali, duke shmangur djalin që mos bëj, në me thënë mos zireshe me të niprit edhe në polici, u largova. Ju pashë juve u ktheva. Ju lutem, unë bindjet e mia që kam, i kam në kokën time, e di vetë. Më fal, pse mendon se ka ndodhur? Po ju ndalojnë që të bëni dritën e votës? Po, jo, përse ri këtu moj komuniste qelbur, ky është e muhabeti. Përse ri dhe kini 14 vjetë që po na pini gjakun. Kush jam unë? Unë jam një copë pensioniste. Unë kam qenë mësuese 40